Alejohet të këndohet në çdo rekat një sure tjetër përveç El Fatihas, pra domethënë në rekatin e 3 edhe në rekatin e 4. Mendimi më i sakt dhe më i drejtë është që lejohet dhe bën. Argumenti është në Sahihun e Muslimit se pejgamberi sa se në namazin e drekës rrinte në dy rekatet e para sa për 15 ajete dhe në dy rekatet e dyta sa për 7 ajete përveç El Fatihas. Kështu që nuk ka asnjë lloj problemi që njëu të lexojë Kur'an mbas El Fatihas edhe në rekatin e 3, edhe në rekatin e 4 të drekës, të gjindis apo të tretit në aksham apo të tretit dhe të katërtit për namaz të jacis.